Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në intervistë me ish-ministrin e jashtëm Shqipërisë Ditmir Bushati ka sqaruar në një mënyrë më personale tensionin e krijuar në marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ose më saktë, siç preferoi të trajtonte ai me Departamentin e Shtetit. SBA duhet të kujdesen për demokracinë në të gjithë planetin dhe unë kuptoj që ata nuk kanë mjaftueshëm kohë. Dhe unë gjithashtu i kuptoj që kohë ka gjithnjë më pak. Prandaj kur këtu shtohen dhe konsiderata gjeopolitike dhe strategjitë e caktuara, natyrisht që mund të ketë ndonjëherë dhe mospajtime. Kurti tha më tej se nuk pret nga SBA-i është ta shohin Beogradin zyrtar me sytë Albin Kurtit, por as ata nuk duhet të presin që unë ta shoh Beogradin zyrtar me sytë Departamentit Amerikan të Shtetit. Unë kam qenë rob lufte i burgosur politik. Unë njoh dhjetra njerëz të cilët janë vrarë në luftë dhe i kam njohur të gjallë. I di historinë mbi mesatarën e serbëve dhe të gjithë shqiptarëve, dhe për raportet e kombit shqiptar në përgjithësi me serbinë si shtet në veçandi. Një tjetër element që më rëndësi thelbësore dhe shpjegon deri diku intensitetin e akteve të Kurtit është pohimi i pritjes se ambicitë e mia për Republikën e Kosovës dhe për kombin shqiptar janë më të mëdha se të Washingtonit edhe Bruxellit. Deklaratat e Albin Kurtit për raportin e Kosovës, SBA dhe Serbisë kanë gjallur kundër reagime të forta në Prishtinë. Kryeministri ka thënë se nuk pret që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ta shohin Serbinë siç ai e sheh, mirë po ka shtuar se as ata nuk duhet të presin që ai Beogradin ta shohë me sytë e tyre. Këto komente, Kurti i ka bërë një intervistë që moderohet nga ish-ministri i punëve të jashtëm të Shqipërisë Ditmir Bushati, ndërsa i po fliste për marrëdhëniet me SBA-t. Një gjë u ka bërë të qartë të gjithëve. As nuk pres që SBA ta shohin Beogradin zyrtar me sytë Albin Kurtit, por as ata nuk duhet të presin që unë ta shoh Beogradin zyrtar me sytë të Departamentit Amerikan të Shtetit. Kurti theksoi se Serbia ka kryer gjenocid në Kosovë, ndërsa Amerika ka qenë dëshmitare këtyre krimeve. Prandaj ai beson se Serbinë një më mirë dhe ndaj saj nuk mund të ketë të njëjtin qëndrim as ndjeshmëri si Departamenti i Shtetit. Kurti shtoi se ambicitë e tij për kombin shqiptar janë më të mëdha se të Washingtonit. Ambicitë e mia për Kosovën dhe për kombin shqiptar janë më të mëdha se Washingtoni dhe të Bruxellit, potencoi ai dhe vazhdoi. Besoj që kjo është normale, para mendoni sikur të ishte ndryshe. Për këto deklarata të Kurtit, kanë ngritur në këmbë kundërshtarët e tij pro-amerikan. I pari që reagoi ishte Ramush Haradinaj, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, i cili kur ishte vetë në krye të qeverisë u përplas fort me SBA-n për taksi 100% përmes një postimi në Facebook, tha se Albin Kurti flet në emër të vetin e jo të Kosovës. Shumica socialiste kërkon në kuvend ngritjen e një komisioni të posaçëm që do të ketë në fokus ndërhyrjet e huaja në proceset demokratike të vendit, duke filluar nga fushatat e dezinformimit përmes mediave tradicionale dhe atyre sociale me ndikim në opinionin publik, mbështetjen financiare të drejtpërdrejtë dhe të tërthort, si dhe ndikimin keqdashës ekonomik të aktorëve publik. Kërkesa që mban firmën e Bledi Çuçit, Mimi Kodhelit, Klotilda Bushkës, Toni Gogut, Damian Gjiknurit, Klevis Gjoxhit dhe Petro Koçit, do të merret në shqyrtim këtë të mërkurë në orën 10 nga konferenca e kryetarëve. Socialistët kërkojnë që komisioni të ketë 13 anëtarë, përfaqësues të grupeve parlamentare. Në kërkesën e saj, majoranca kërkon që të vlerësohen masa ligjore për kufizime të forta në burimin e financimit, pasi aktorët e huaj kanë gjetur mënyra të lishme dhe të palishme për të ofruar mbështetje financiare për aleatët e tyre, përmes marrëveshjeve të blerjeve dhe atyre tregtare, përmes kompanive guas, organizatave jo fitimprurse, donatorëve televizieve qytetare, mediave ekstremiste online e të tjerë. Kërkesa vjen në një kohë që shërbimi çeki i inteligjencës BIS pretendon se disa media financohen nga Rusia për të destabilizuar Bashkimin Evropian dhe për të rritur ndikimin rus. Disa politikanë janë paguar shuma të mëdha për të mbështetur Rusinë, duke kundërshtuar armët për Ukrainën. BIS nuk bën publik emra konkret, por thotë se politikanë nga 6 vende evropiane janë të implikuar, duke përfshirë Holandën, Francën, Belgjikën, Hungarinë, Poloninë dhe Gjermaninë. Situata e sigurisë në rajonin e Ballkanit po vlerësohet se është shumë e ndjeshme. Drejtori i lartë i politikave për Qendrën për Kontrollin dhe Mosprehapjen e Armëve, John Erath, thotë se perëndimi duhet të arrisë vëmendjen në rajon, sepse situata mund të përshkallëzohet nga retorika nacionaliste. Javë më parë në raportin e publikuar nga inteligjenca amerikane, thuhet se përgjatë vitit 2024 mund të ketë konflikte etnike në Ballkanin Perëndimor. Situata ndjeshme e sigurisë vlerësohet të jetë në Bosnjë-Hercegovinë dhe në veriun e Kosovës. Në anën tjetër, kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk e ka përjashtuar mundësinë që Serbia ta sulmojë sërish veriun e vendit. Edhe eksperti amerikan John Erath thotë se situata është shumë serioze në Ballkan. Situata e sigurisë është shumë serioze në rajon, prandaj duhet të rritet vëmendja e perëndimit që situata të mos përshkallëzohet. Vetëm të kujtojmë se çfarë ndodhi përgjatë viteve 90, çfarë luftra të ashpra u zhvilluan në rajon. E gjitha ndodhi për shkak të nacionalizmit, potencoi Erath, teksa shtoi se nuk duhet lejuar në asnjë formë që tragjedi të tilla të përsëriten.
Kyçe për sigurinë e rajonit është që Kosova dhe Serbia ta njohin njëra tjetrën. Nuk mundet SBA-ja e vetme ta mbajë paqen në rajon, pa pasur bashkëpunim të ngushtë me liderët e vendeve të Ballkanit. Drejtori i lartë i politikave për Qendrën për Kontrollin dhe Mosprehapjen e Armëve, John Erath, i ka ndërlidhur zhvillimet në Ballkane dhe me luftën e Rusisë ndaj Ukrainës. Sipas tij, nëse Rusia shënon sukses në fund të luftës me Ukrainën, atëherë do të krijohet një precedent i rrezikshëm. Bota është bërë e paparashikueshme dhe kemi një luftë shumë të rëndë që po zhvillohet mes Rusisë dhe Ukrainës. Nëse Rusia lejohet të arrijë sa do pak sukses ndaj shtetit fqinj, atëherë do të jetë një sinjal i keq për botën, sepse do të shtyje edhe vendet e tjera të mendojnë për përdorimin e forcës në vend të diplomacisë. Pra, konsideroj se është shumë e rëndësishme që të ndalohet Rusia dhe të gjithë ne kemi përgjegjësi të ndihmojmë Ukrainën, deklaroi Erath. Së fundmi, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka kërcënuar hapur se në një moment të favorshëm, Serbia edhe mund ta sulmojë Kosovën.